Nashta me Hala mënyra ma më të mira. mirë, po thotë. Tu bo ma mirë, më zda. Jo, nuk kam pas, se po kërcënime kam pas. Sidomos tash të fundit, për shkak se në kanalin tem në YouTube kam qitë shumë video dhe i kanë pa, a din? Po më kanë shkruar në Instagram, edhe janë kanë tash edhe për emisionit Përputhen, që i kam bo Beartin me emër, nuk e mshefi, edhe më ka kërcënuar, a din? Ka thënë Beartit ka kërcënu. Po. Ka thënë, kur shoni, këni, bla bla bla, po unë, a din Bearti, që, ja? kush e kupton talentin, e kupton. O, më A din, Beart. unë Po e thjesht kam që si nuk ka talent. absolutisht asgjë serioze, apo kupton? Thjesht U sa ja, din ka Bearti thonë vjen për një familje të artistave, hajt, Bearti pa vazhdo, vazhdo. Për ti janë unë a din dëridhna kur ta shoh, sa i përket s'po di bura me thonë, ndoshta i shkon pak keq, po nese. Do të thonë një fenomenal. Faleminderit. Imitimi janë imitu prej George Bushit e të në tjerë të poshtë, Trumpi u murë vesht mo, mos flasim mos ne për këta tjerët, privilegj është nëse mundesh në i ditë me më imitu, Ka me mujt. Ke me mujt. Ka me mujt. E kur ta bëj e qesë Po të kom thirrë, se të kom ftu edhe në It's My Love, kur të arrish mi bo valonin. Faleminderit. Ti është pak mi shtrëngu, se më duket ka të fulish, e shtrëngon pak noflën. A din, që është spirituale edhe Po, pak ma kështu. spirituale, spirituale. A din,